Amanda ishte një grua e re që punonte si kamariere në një restorant luksos dhe ishte shumë e sjellshme. Në rrugë ushqente gjithmonë lypsin. Sa herë që dilte në rrugën e saj për në punën e saj të re, lypsin ndonjë ditë ishte aty dhe ditë të tjera jo. Ajo gjithmonë i bënte favore shefit të restorantit. Ajo jepte më shumë ka vetja se sa kërkohej prej saj. Ajo po përpiqej të ishte më e spikatura prej tyre. Gjithçka kishte punuar për disa muaj dhe sytë e saj kaluan mbi disa kolegë që u pushuan nga puna për shumë arsye. Restoranti ishte i bukur dhe komod. Shumë familje të pasura dhe të klasës së mesme shkonin atje dhe shijonin festat më të mira. Pa kohë më parë, kursa për kishte hyrë në ditën e parë, ajo ishte mahnitur shumë nga vendi. E kuptoj me njëherë që kreu i restorantit ishte ndëruar disa ditë më parë. Kjo informacion kaloi pa u vënë re, por diçka që i tërhoqi vëmendjen ishte se në pjesën e përparme kishte një hapësirë me një tavolinë me 4 karrige, dhe në të kishte një familje, një baba me 2 djemë dhe gruaja e tij, dukeshin shumë të çrregull dhe nga rrobat e tyre dalloje se ishin të varfër. Me kalimin e diteve, ajo nuk i pa më dhe gjërat ndryshuan. Pasi bënte përpjekje për t'u dalluar, shefi e kishte gjithmonë si arbitre për një punëtore të mirë. E kishte parë të hithte shumë fëmijë dhe lypës në rrugë sepse sipas tij nuk lejohej dhe e bënte vendin të duke keq. Ajo ju bin çdo gjëje që i tha shefi i ri dhe kështu mori një rritje page, nga ana tjetër gjithmonë i ndihmonte njerëzit në rrugën e saj. Nuk ishte dashur kur të përballej me një situatë ku duhej të dëbonte dikën nga ambientet, por një nat ajo personaliteti dhe parimet e vërteta do të viheshin në sprovë. Një lypës i vogël me vrap hyri në restorant. Askush nuk mund ta ndaloj. Po atë ditë pronari i restorantit erdhi për darkë me familjen. E reja duke parë djalin u përposhta ndaloi, por djali ishte i urritur dhe i njohuroi. Djali i vogël kishte shkuar në tualet dhe më pas kishte ecur në të gjithë ambientin e restorantit. Duke u fshehur dhe duke pasur kujdes nga dëbimi, duke se po priste diçka. Megjithatë, gjërat do të fillonin të dilnin jashtë kontrollit. Lypësi tani po përpiqej të futej në kuzhinë, donte diçka për të ngrënë. Amanda mendonte se nuk duhej të ishte aq e ashpër me djalin. Gjithashtu nuk mund të bënte shumë zhurmë, mirëpo vetë pronari i restorantit ishte shumë afër vendit të ngjarjes me familjen e tij dhe ftoi drejtorin e restorantit të ulet me atë atë ditë. Ai po jepte raport për gjërat që kishin bërë në restorant. Ajo i tha vetes në mendjen e saj se duhej të përballonte situatën pa e vënë re askush. U fufshi urazimi disa tavolinave që të mund të kërkonte të voglin. Po shkonte për në kuzhinë kur më pas e pa atë me një pjatë ushqimi në dysheme. Djali i vogël kishte veshur rroba të pista dhe pak të grisura dhe këpuc lëkure pa çorape. Duke e parë, zemra e saj nuk i rezistoi më dhe i erdhi shumë keq për djalin. Lypsi mori në këmbim pul dhe përpiu sikur kishte vetëm disa sekonda para se të hidhej në rrugë. Ndërsa ajo ju afrua, ai u lut që të mos e hidhte jashtë para se ta mbaronte së ngrëni. Amanda kishte një luftë të brendshme tani. Ajo mendoi se po ta merrte vesh shefi i saj do ta nxirrte nga puna. Ajo qëndroi pranë djalit të vogël dhe butësisht i tha të mbaronte shpejt. Djali i vogël hante këmbën e pulës sa më shpejt që mundi dhe her pas here fshinte hundën. Skena ishte shumë emocionuese. Amanda tani duhej të mendonte shpejt dhe pse fjalët e i honi në kokë. Bëj gjën e duhur dhe Zoti do të jetë me ty. Nervat e saj ishin në te. Më në fund i vogli mbaroi. Ajo e mori atë, por jo më parë se ishte i sigurt se askush nuk po e ndiqte, duke mbërritur te dera e pasme, ajo sapo vuri re një klient që po dilte nga qilarja. Ajo u kthye shpejt dhe lëvizi djalin e vogël përpara, duke mbuluar që të mos e shihte askush. Tani ajo kishte një problem. Ai do të duhej të ikte nga dera e përparme. Ajo pothuajse arriti në zonën e ushqimit kur më pas shefi e pa me të voglin. Buzëqeshin që kishte veshur ishte një rritje kur djali i vogël përqafoi Amandën. Shefi ju afrua dhe i tha: "Çfarë po bën ky djalë këtu? Pronari i restorantit është këtu." Me dhëmb të shtrënguar përsëriti përsëri: "Largoje këtë djalë dhe bëje tani. Nëse jo, të betohem se do të humbasësh punën." Pastaj, ajo mori djalin për krahu dhe gati e tërhoqi zvar. Ajo duhej të shpejtonte sepse ishte në rrezik puna e saj. Mirë po pas pak, dikush duke se e njohu. "Stefan, je ti?" Kur Amanda u kthye nuk mund të besonte se kush ishte ai burr. Ishte një lypës që e ushqente gjithmonë në rrugë. "Zonjush, fale djalin tim, më ikën gjithmonë, nuk të të ndodh më." Ai përsëriti dhe bëri një shenjë lutje se nuk do të hakmerrej ndaj djalit. Amanda më pas e dorëzoi atë. Ata ishin vetëm 3 hapa nga restoranti kur u ndaluan nga askush tjetër përveç pronarit të lokalit. Amanda nuk mund të besonte, është vetëm 3 hapa nga rruga dhe pronari e mori vesh.
Ai umbylloj fytyrën duke pritur me të keqen. Por çfarë habie e pati kur pronari e përshëndeti Lypsi me një përqafim? Ai e kapi për supi dhe djali po priste pranë hyrjes tani. Amanda pa që vetë pronari nuk ishte i mërzitur. Ai u ndjeu lehtësim, por më pas mendja sa filloi të endej. Çfarë po ndodh këtu? Nga njëra anë shefi kishte dëbuar shumë lypës, por tani pronari po fliste me një lypës. Ajo u afrua duke mbajtur djalin akoma pranë saj, donte të dëgjonte bisedën, mirë po më pas do të dëgjonte një histori që do ta mbante pezull. Pronari dhe Lypsi ishin miq dhe rezulton se pronari kishte një hapësirë enkas për atë lypës dhe familjen e tij për të ngrënë sa herë që kishin nevojë. Duke dëgjuar këtë, Amanda u shtank. Fernando Lypsi uli kokën dhe më pas u përgjigj: "Miku im, unë mund të haja këtu për 9 muaj. Më thanë se rregullat ishin ndryshuar dhe nuk po më shërbenin më as mua e as familjes time." Pronari kur e dëgjoi këtë u zemrua. "Por kush të tha një gjë të tillë?" Pronari e kapi për dorë dhe i tha: "Dua të vish me mua dhe të më thuash kush të thotë se nuk mund të hash këtu." Fernando nuk donte të kishte të lashe, kështu që ai këmbgulli se ishte mirë që gjërat të mbaheshin ashtu. Pas kësaj ai thirri djalin, i tha pronari i restorantit: "Unë thjesht dua që të kthehesh, të kam shumë borxh dhe më beso, nuk i thash kur ato gjëra apo nuk u thash punonjësve të mi, të mos ju lejojnë më. Më prisni këtu," i tha pronari. Sa po hyri, thiri punonjësi dhe sidomos shefin e lokalit. Ky erdhi dhe nuk duroi dot të shihte Lypsin që e përbuste. Ata ishin mbledhur aty dhe megjithëse darkuesit u ankuan për mungesën e vëmendjes, pronari tha se nuk do t'i ngarkonte nëse do të dëgjonin dhe prisnin një moment. Kështu që heshtja mbretëroi në atë hapësirë, madje edhe fëmijët heshtën kur dëgjuan zërin energjik të pronarit të restorantit. Një vit më parë po dilja nga restoranti im kur papritmas përfundova në dysheme pa e ditur se çfarë po më ndodhte. Punonjësit e mi u trembën dhe supozoj se për shkak të nervozizmit të tyre askush nuk thiri një doktor. Thuaj se vdiqja, djalin e kisha pranë duke qarë, e shihja por nuk lëvizja lere më të flisja. Pastaj ai burr erdhi tek unë, hoqi pallton dhe ishte në gjunjë. Më vendosi duart në gjoks dhe më dha ndihmën e parë. Kishte shumë njerëz, por vetëm ai guxoi të bënte diçka për mua dhe derisa po më masazhonte gjoksin, edhe pse fillova të ndjeja se po zbarkoja përsëri në tokë, fillova të ndjeja përsëri gjëra dhe t'i merrja frymë nga pak. Nuk e harrova kurrë atë ditë. "Ky njerëz që shihni këtu është ai për të cilin po flas, ai që më shpëtoi." Unë isha e ngarkuar me borxhe dhe prandaj ky restoran që sot është plot nuk kishte klient fare në ato ditë. Unë kisha vënë bast paratë fundit që kisha dhe banka më thiri në ato kohë. Po miq, produkti i kësaj më dha një zemër sulmi. Fernando më shpëtoi dhe i premtova se ai dhe familja e tij mund të hanin në këtë tryezë dhe të mos qëndronin të urritur për sa kohë ekzistonte restoranti dhe për aq kohë sa ata do të donin. Nuk kisha parat i jepja, por kisha ushqim dhe dëshirë për t'i shërbyer, pasi ai më shërbeu. Po të mos ishte ky njeri, askush këtu nuk do të hante asgjë, aq më pak të kishte një punë. Unë i detyrohem shumë sepse ditë më vonë u shfaq në gazet që ata fotografuan një takim në restorantin tim. Gazetarët e intervistuan atë brenda restorantin tim dhe ka shumë njerëz që njohën këtë vend. Ata gjithashtu e dinin që unë isha pronari dhe se ne kishim gatimet më të mira, edhe gjithashtu që ushqejm familjen e Fernandos. Por çfarë ndodhi më pas? Në vetëm një vit unë jam gati të hap restorantin tim të tretë në Venecia. Fal ti, e falenderoj dhe premtoj që ai dhe familja e ti do të hanë restorantin tim në të njëjtin vend me pamjen më të mirë. Imaginoni, kaloja depresion dhe më ndihmoi pa e menduar. Mendova t'i them që unë vetëm mund të ushqej atë dhe familjen e ti, por tani jo vetëm që do t'i jap këtë, por do ta marr në punë me mua. Do t'i kthej nderin që më bëri dikur dhe uroj me gjithë zemër që ai të pranoj. Njerëzit që dëgjuan një fjalim të tillë nuk mund të fshehnin habin e tyre dhe disa edhe qan, por tani ishte koha për vëmendje. Kush të tha se nuk mund të hash në restorantin tim? Më thuaj edhe sonte do të jeti pa punë. Më pas Fernando pati mundësinë të fliste. Ai vuri re kreun e restorantit i cili e shikonte me përbuzje dhe në disa raste e hodhi jashtë. Ai jamoi hoi hyrjen dhe madje ndaloi të haj atje. Shefi i turpëruar e shikoi me një fytyrë lutëse. Ai thua se po dridhej, si Amanda e cila kishte të voglin. Pas disa sekondash Fernando tha se mendoi se nuk është më këtu, por zonja Lucia u hodh nga pjesa e pasme e vendit dhe tha se ai bënte çfarë të donte këtu. Ai nxori të varfrin sa herë, jo vetëm Fernando, por shumë të tjerë u munduan ta kryenin porosinë tuaj, zotri. Pronari restorantit ngriti sytë dhe tha se ky incident ndodhi për një arsye dhe nuk besoi në rastësi. Thjesht Zoti po bën drejtësi. Kështu që shefi e pyeti Fernandon Lypsin se si kishte mbijetuar dhe Fernando dukej se e njohu Amandën dhe ju drejtua asaj. "Ajo, zotri, më dha ushqim. Shoqja ime mirë në mungesën tënde, ajo gjithmonë kalonte në për rrugë dhe më jepte ushqim."
A, kjo është mirë, këtë e tha duke ja shtrënguar dorën Amandës. Që nga sot ju emëroj shefet e këtij restoranti. Qysh nga ajo ditë, Amanda ka qenë mirënjohësi që nuk ishte vepruar keq. Ajo gjithmonë është munduar të ndjek parimet e saj. Ajo falenderoi Zotin që e kishte bërë të ndalet shumë herë, sidomos kur e pa djalin tek hante dhe nuk dinte çfarë të bëj, apo nëse duhej të linte të voglin të përfundoj së ngrëni. E pra miq, kjo është historia që sollëm për ju sot. Mos harroni të bëni subscribe kanalin ton dhe të pëlqeni video që sjellim çdo ditë për ju.